Kryu i Partisë Demokratike Sali Berisha kërkoi këtë të hëndur hyqin Edi Ramës pasi sipas tij ai është kryeministri vetëm në Europë dhe në botë që krijon si përmarrje personale nga kontratat që ka firmosur për inceneratorët. Si përmarrja e Edi Ramës e djegësave Tiran, Fir, Elbasan është si përmarrja e vetme në Europë me imunitet të plot në cilin formalisht shpallën në kërkim menager dhe administrator të kësaj nërmarje, por faktikisht ndonë se të gjitha objekte krimi nuk konfiskohet asgjë dhe ata shëtisin të lirë, madje kanë filluar presionin për të qiruar nga akuzat. Si pas Berishës, Edi Rama duhet të jap dorëheqjen dhe të largohet më një herë pasi ai ishte vetmi kryeministër që ka realizuar me charter 137 ultime. 22 milion euro ultime janë një abuzim i çmendur, i çfrenuar. Janë më shumë se çka shpenzua biroja politike e diktaturës ju garantoj në 20 vitet marras bashku. Janë një gjakpirje pa mshirë. Berisha tha se kryeministri Rama duhet t'i jap dorëheqjen dhe për arsyen se në kuadër të Ballkanit të hapur, mijëra familje do të ngjelen pa punë për shkak të kësaj nisme, sepse po falimentojnë industrinë e birrës në vend. Dhe këtë e bën direkt vetëm për interesa në kuadrin e Ballkanit hapur, për interesat vëllezërve Karic, të sankcionuar me sankcionet fuqishme në kuadrin e sankcioneve ndaj Rusisë. Kure Demokrati Berisha deklaroi se Edi Rama u shfaqë nga Dibra si armik edhe i votës së lirë të shqiptarëve, duke paralajmëruar plaçkitjen e saj në zgjedhjet e ardhshme.